Rikthehemi në studio të nderuar teleshikues me kolegun tim Zekiria Mexhiti, me cilin do flasim realisht edhe për disa zhvillime të tjera politike ashtu siç e ceka. Dhe u mbajtën në zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Malë të Zi, ku shqiptarët dolën me disa lista të ndara. Vlen të theksohet se sot kemi një kënaqësi të veçantë të flasim me Nikol Lamaj, i cili zgjedhet si deputet në Malë të Zi dhe i cili vjen nga partia politike Forumi Shqiptar. Ma bëni me dije nëse e kemi në linjë zotri Nikolën. Po? Zotri Nikola, përshëndetje. Përshëndetje, më atëherë urime për përfaqësimin e juaj që tashmë do e nisni në kuadër të Malit të Zi dhe të përfaqësimit të gjithë shqiptarëve atje. Zgjedhjet e djeshme janë cilësuar si mjaft të suksesshme në Mal të Zi. Më tregoni sa deputet do kenë shqiptarët këtë radhë. Dhe nëse arrijet një bashkëpunim me shqiptarëve, pra në deputetë dhe shqiptarë, me thele mundësi e rasti më i përshtatshëm për të zgjedhur shumë çështje të mbetura peng këtu e 30 vjetë. Sot jemi një ditë pas shpalljes së rezultateve, nuk dim tashi nëse mund na e konfirmoni ju, nëse janë konfirmuar tashmë gjithë apo ki numër i sakt nga komisioni i zgjedhjeve atje. Do të kemi në total 6 shqiptar përfaqësim në kuvendin e Malazez, pra përfshir edhe ato listën, ato shqiptar cilët ishin në listën e Milo Djukanovicit, por edhe në listë edhe kryeministin aktual Dritan Abazovic. Pra do të kemi në total 6 shqiptar në kuvendin Malazez këtë përbërje? Abazovic do të kemi 7. Dhe rezultatet dhe të nuk janë shpallur së zyrtare, ato pak ndryshime që mund të ndodhin për shkak të vitit të zgjedhjeve në 2 pika votimit nuk mund të ndikojnë në rezultatin përfundimtar, kështu që presim se nuk do të humbet shumë kohë për të shpallur rezultatet përfundimtare dhe për të provuar pra për të ndikuj mandatit që formoj qeverinë e re. Zoti Camaj, na intereson pak edhe për opinionin këtu në Maqedoninë e Veriut, pse shqiptarët në këto zgjedhje, megjithse u cilësuan si zgjedhje të suksesshme, por që i ndihmoi mosdalja apo dalja e ulët e qytetarëve, i ndihmoi këto pakicat, pra përfshirë edhe shqiptarët, por edhe boshnjakët të arrijnë këtë numër të deputetëve. Na thuaj pse shqiptarët nuk dolën me një listë të përbashkët në këto zgjedhje? Pra për të maksimalizuar në një farë mënyrë edhe numrin e përfaqësimit në kuvend. Ka vite që shqiptarët nuk dalin të bashkuar. Ne në forumin shqiptar kemi bërë pothuajse të pamundur dhe tri subjekte shqiptare që vetrojnë brenda forumit, pothuajse se jemi shkrir dhe sot forumi punon dhe vetron si një subjekt. Kemi provuar natyrisht që të zgjerojmë listën mirë, po ka arsyena të ndryshme, ne kemi pas paku dy arsyena që nuk kemi pas gatishmëri me dy kandidatët, dy kryetarët e dy partive tjera të unime në tryet, por po me partive tjera. Dhe ne detyrimisht do të bashkëpunojmë dhe të ardhmen, por zemë ka të në pa konflikte dhe mos marveshjet në të kaluarën, në mandatin e kaluar, kanë qenë te për të freskë, në që të mund të ka për dhe tjo. Mirë po, do t'jo të në diçka që kjo është realitet politik të ne, dalja në një listë, absolutisht nuk do të maksimalizohet dhe numërin e vota, dhe për kundra zi, ka mund të kishte vota ma pak. Fakti se partit shqiptare që kalojnë dërë 7-500 grumbullojnë votat në një tërsi si kur kishin dalë së bashkët, dhe pastaj ndanë mandatet bërësit në zaj ku shka sa votat, jetë mundësi të të maksimalizohet votat. Dhe për faktin, dhe parti duke punuar për vetëm të tjerë në shumë nga votuës dhe vetë tashtë për të votuar, dhe për faktin se votat nuk humben, atë të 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 grumbullohen, kështë se fajti i grumbullimit ne këmi për mandate, si kur mos tishtë qenë të grumbullim betur me dy mandat. Zoti Camaj, si pritet tjetë tashi formimi i qeveris, pra pritet këtë në një vështirësi, të kemi parasysh tani që partia e re e cila pofiton këto zgjedhje është Levizja Europa tani.
Si do të ka njoftuar nga kjo parti, si do t'i zhvilloj negociatat dhe kush do t'jetë pjesë e qeveris nga parti tjera? Evropa tani vetë ka paralajmëruar negociatat dhe për momentin ka vend dy vijat e kuqe. Vijat e kuqe i ka vu PDS-s partisë Milo Djukanovic dhe URE-s partisë Dritan Abazovic. Për raportet me PDS-n dihet me qenë sa diçka nga e kaluara dhe pak kush dëshiron që të kthehen në pushtet partinë e cila në kohën e të cilës apo analizuar korupcionin dhe krimin organizuar, kurse për Dritan Abazovic arsyen e gjenë të fakti se Dritani ju vërstu me një sëri akuzash para me në praktë zgjellive të cilat, po të në qofë janë në bazë natyrisht se do të eliminoni në zotin Spajq nga të qenërit për minister, po nëse janë pa bazë të mbetë dhe të në pjeshtë pjesë e betejës politike, jo mjaft e ndershme dhe këtë ka mundësi që zotin Spajq dhe ja falë. Po nuk do t'ja falë. Por kjo absolutisht jep mundësi zotit Spajq, tani qoftë se nga kjo aferë në të cilën e ka përfshirë Dritan Abazovic si kryeministër pak para zgjedhjeve, do të thonë qoftë se ai është i rregullt në këtë drejtim, ka mundësi që të bëjnë shumicën me demokratët, pa urën pra, dhe me partitë e pakicave, se bashkët me partitë e pakicave, me demokratët dhe me SNP, një parti e moderuar serbe do të kishin së bashku 44 ulse, pra 24 ulse prej 21 sa nevojitën. Kështu që do të kishte një qeveri stabile, një pra po tham, nuk e di a do të hecin këtë drejtim, apo do të bëjnë ndo një lëshim në raport në ato vijat e kuqe, po në që ose mbetet besnik vijat e kuqe, atër kjo mbetet i vetë një opcion, me qenë se Europa tani nuk mund të bëjnë shumicën me partit serbe, që i kanë në këtë moment 13 mandate, pra janë gjithë e 37, s'ka mundësi që të bëjnë shumicën, dhe nuk rekomandohet, dhe më thatë që të bëhet me këto parti që t'i kuni që të grumulluar dhe kërët frontit, kështu që jemi të bindur se opcioni politik i Evropa tani, si kurse që ka dhe emrin, është orientuar nga integrimet euroatlantike dhe kemi shpresë dhe të bëjë kombinimin për të cilën fola me parë. Shqiptarët në përgjithësi, shqiptarët e malit të zi dhe në cilat pika mbase do fokusoheni për të bërë ndryshimin? Shikoni, mali i zi nuk ka zhjallë shumë qeshtë, gjyëtje pakitë, dhe në parë nuk kemi zhjallë qeshtë dhe përfajsimit të siguruar, dhe mandateve të siguruar në parlament e mali i zi, që mendoj se gjatë kësaj të mbajtjet parlamentit pra duhet të zgjellet. Kemi shumë qeshtë të dilat janë konform ose që dalin nga programi parazgjëllor, por edhe pikat të cilat trakohemi edhe me partitë tjera shqiptare, ndoshta për të bërë një platformë të përbashkët për një autonomi ose spakut për decentralizim të pushtetit në Malë të Zi, që komunat shqiptare të kënë me te për autonomi, sidomos kërë është në pyetje shkollimi elementar. Pastaj çështja e pronave dhe lënia pasdore në zhvillim me këtyre treva po ashtu do të jesh në fokus të vëmendjes së deputetëve shqiptar dhe besoj se rreth këtyre pikave nuk ka nevojë që mos të veprojmë së bashku dhe si së bashku natyrisht do jemi faktor nëse jemi pjesë e kësaj qeverie me këtë matematikën që posa e parashtrova ka mundësi që definitisht e mi faktor përcaktuos në qeverinë e re dhe të mbajë shumë çka nga ne. Natyrisht se shqiptarët kanë ditur për këtë vjetë sa që ishin në pushtet të bëjnë shumë lëvizje në drejtim pozitiv, mendoj se me këtë faktorizim të ri vetëm do të mundet dhe do të veprohet më shumë. Ai kam edhe një pyetje, unë në aspektin që këtë mandat, pra dy vite sa muaj, ishte shqiptarët kishin një kryeministër shqiptar në krye të Malit të Zi. Çfarë ishte, apo do të themi, keni pasur të arritura me qenë se kemi pasur për herë të parë një shqiptar kryeministër, apo më shumë është marrë me çështje që kanë tanguar, apo interesin nacional të Malit të Zi? Si ka qenë performanca e ti në raport me shqiptarët? Në faktë që kemi pas një kryeministër shqiptar, nuk ka krijuar në një pozicion më të mirë për shqiptarët.
Por fakti se një kryeministër shqiptare ka ndihmuar Partitë Shqiptare dhe Partitë Shqiptare me këtë i kanë bënë, i kanë bënë vetes vend në qeveri dhe veç shqiptarët përveç Partive Nacionale që kanë kaluar në qeveri kanë dhënë një kontribut jashtëzakonisht të madh në përmirësimin e statusit të shqiptarëve, ajo është diçka tjetër. Pra vetë fakti se Rita Nabazović ishte shqiptar, ai natyrisht kryeministër, ishte kryeminist i Malit të Zi dhe vepronte në drejtim të çështjes të çështjeve që kanë të bëjnë me shtetin e Malit të Zi. Sa i përket asaj se çka ka më drejt për drejt për shqiptarët, unë mendoj se ka bërë një, do të them, një gabim apo më mirë të them një mëkat në nënshkrimi i marrëveshjes me Kishën, e cila me të cilën preken disa interesa shpirtërore e kulturore të shqiptarëve të ktushëm, mirë po në qoftë se ai ka qenë çmimi që është dashur ta paguajë për të qëndruar në pushtet, atëherë edhe mund të kuptohet, por se të themi se kemi diçka të veçantë për faktin se ishte kryeministri shqiptar në vërtet nuk kishim. Kishim nga situata e krijuar e se cilat e krijuan nga Partitë Shqiptare. Apo ishin ato që prodhuan një qeveri të re ku kryeministri ishte i shqiptar. Same nuk e dia e cekët, por nëse jo, do doja të pyes se a do jeni në qeveri ju si forumi shqiptar, partia politike? Dojmë të jemi të qeveris, në qoftë të qeveria nuk në rënë kursin e orat atlantik të Malit të Zi, nëse qeveria do të ruaj raportet e mira me fëqin, në rëndë parve, Shqipërinë, Kosovën, Macedoninë, Luginën, ku janë shqiptarët, nëse janë të gatshëm të ulën në tryez për të zgjedhur shumë çështje që janë për shqiptarë, ne natyrisht do të jemi pjesë të qeverisë. Natyrisht kjo varet nga ajo se sa ka interes vet kryeministri, mandatari pra, por jemi definitivisht të bindur se cili do të jetë mandatari dhe cili do të jetë programi i tij do të na ofrohet me qenë se është dëshmuar edhe në mandatin e kaluar ku ishim më pak shqiptar, më pak të përfaqësuar, pra se definitivisht pa pakita nuk ka qeveri stabile, se pakitat ishin faktor stabiliteti në Malin e Zi të gjitha kohënat. Dhe në vitin 97, u ndroi kursi politik nga i promovimit Milošević kundër, edhe në referendumin për pavarësimin e Malit të Zi, edhe në antarësimin në NATO, kështu që shqiptarët të tillë e kanë vendin e vetë dhe unë mendoj se çdo qeveri e ardhshme do të ketë ndjesinë, do të ketë ndjesia sa ti inkorporoj pakicat të përgjithësi në veçantë e fjalë për shqiptarët. Çështja është vetëm se a duam ne shqiptarët vërtet të bëjmë diçka më tepër, që të kemi platformë të përbashkët, që në bisedime të shkojmë si një faktor, si një subjekt që natyrisht se do të arrisë të çmimin dhe mundësinë për të kap më tepër pjesë të pushtetit, jo për të ushtruar pushtetin, por për të pasur mundësi që të ndikohet edhe në normativat e Malit të Zi, edhe në aktet normative, edhe në investimet në tregat tona të lapazore kështu me radhë. Ne presim, pra, si përfundim në pyetjen tuaj, presim se do të jemi pjesë e qeverisë së ardhshme. Dhe urojmë, dhe krejtësisht për në fund më tregoni këto numra sa mund të prodhojnë në qeveri stabile, duke patur parasysh se në pothuajse çdo dy vite keni edhe zgjedhje. Unë mendoj se matematikat e cilën posa e parashtrova ku do të ishte Evropa tani me demokratët dhe pakicat, kryqur të një parti të sërbëve të moderuar, të thëmë shtu së në pën, që bën një shumit stabile prej 24 mandateve, mendoj se bën të një qeveri afatgjate. Këtë të them duke pasur pasysh vijat e kuqe që i ka ven mandatari potencial spajq, pra për urën, se do të ishte dëshirueshme që pjesë e këti koalicionit të ishte edhe ura e cila mendoj se me tre mandate sa ka do të rriste stabilitetin. Edhe pse, ju them të drejtën, po thoj se të gjithë subjektet politike e shohin si parti e cila krijon probleme mbrenda strukturave me pretendime që të ushtrojnë më tepër pushtet që sa i takon. Por si do që tjetë matematika prej 44, 24, me 37 favorizon një qeveri dhe fletë se do të kishim një qeveri stabile. Për posaj, duhet të shtojmë se 21 mandat të PDS-së, se partijës e Milo Gjukanovicit, asnjëherë nuk do të mungonin në përkrahje të një qeverie e cila do të ruante kursin politik të cilin e kishte trasuar dikur Milo Gjukanovic dhe partija tij derisa ata ushtronin pushtetin absolut. Ashtu, gjithsesi, unë ju falenderoj jashtëzakonisht shumë për lidhjen në tuaj direkte, duke uruar kështu shumë suksese në rrugtimin në tuaj. Falenderit shumë. Falenderit për ju për hapësirën. Miru pafshim.
Të ndëruar teleshikues, ishte kjo biseda me zotrin Nikol Camaj, deputeti sapo zgjedhur në Malë të Zi, cili vjen nga partia politike Forumi Shqiptar dhe u shoqëruam jashtë me kolegun tim Zekeria Mexhiti, ku folëm për shumë çka nga pak dhe Zeko do më shoqërosh vetëm edhe pak, sa ti lexoj edhe disa lajme se qenë ka shumë mirë të bashkëbisedosh me koleg realisht. Sigurisht. E paralajmëroj pikërisht atë që e the, reagimi AS-s për ndryshimet kushtetuese. Pra, qeveria pa shqiptar nuk mund të ketë, kështu shpret kreu Aleancës për Shqiptar Erben Taravari, i cili në një konferencë për shtyp tha se si parti po analizojnë me kujdes situatën e krijuar pas takimit Mickovski dhe Kovacevski. Taravari përsëriti se qëllimi kryesor i futjes së AS-s në qeveri është realizimi i ndryshimeve kushtetuese. Ndjekim.